këshërë ku e kam telefonin. As kom mujtë unë me bo intervistën që tash pa e pas ofër që telefon. Po kom mujtë. Po kom shumë dëshirë edhe unë me e largu telefonin. Edhe vazhdimisht janë të bo thirje të gjithë doktorët edhe psikologët që me i majtë sa ma pak ofër këto mjetët të cilat po na ndikojnë shumë keq. Mrena një ore ti të shku në alë të poshtë, ki me i pa për afërsisht, hajde pëzojmë një 50 video, po shkoj mas pako. Në që ato 50 video ki me pa o dikon të upre, o dikon të ureh, o dikon të uknaq në një ishull me një jetë super luksoze, o shumë të uknaq, e dikush të t'kallëzu sa pare i ka, e dikush të t'kallëzu për sukseset e veta, për që kam rije, kam marrë Oscarin, ajo që ka fitu Grammy-n, e dikush tjetër që është të vujt për një kafshat buk, edhe krejt që to janë një lëmsh e emocioneve që të ndodhin ty për një kohë që ka shtë të shkurt. E gjatë kretë ditës nga që këshyrim që sisane, nuk e di që është arrim me qenë normal kur të përzihën që shumë emocione mrena për mrena. E për qëto për besoj që kjo është një armik shumë i madh i një riot për momentin. Edhe i shuala më rezot, vjen një ditë kur kemi me kuptu të gjithë edhe kemi me e largu pak edhe nuk kemi me e ngarku vetën me që ka shumë informata, me që ka shumë pamje të cilat në shtapë po në ndikojnë edhe në gjomë edhe në jetë edhe në nervoza edhe në gjithë qka një jetën tonë. Përmende që nuk është vetëm tek fëmijët këj problem edhe tek prindërit të anë, tek mosha të shtyra, është telefoni problem, pasi përmende edhe prindërit, kujtimet prej fëmiris, për të këtë imë shtu pak në kohë ka fundi, disa kujtime nga fëmiria, si ka qenë gjeki si fëmi, ka qenë gjithmonë kështu pozitive, arreshme? Prindërit e mi thonë që unë ja pas na tesh mësaferve. Nuk i ke lorë ata. Do më thonë, kur pas kanë ardhë mësaferë në shpe, unë ju pas na afru, ju pas na bo pytje, i pas na qitë në sikletë, abëdin jo fërtë kanë shumë. Për mësafera. Po, kur e menoj sot, unë jo minjiti person që pas nga qenë atëherë që shumë tregojnë ata, veç që normal tash nuk kom qevë mi qitë të cikletë, abden, nuk kom qevë mi qitë të cikletë. Ka njerë kur i qatë, po i këthej këto kujtime të fëmirisa? Po. Po këthej nga pak... Për ndryshe, kur kom lindë unë, babi jam ka qëllu në Kroaci, edhe kure kanë lajmru që unë kom linde, jo më qikë, e bla bla bla, se ju edhine që këtë shqiptarët kanë qef që fëmija më ku në djallë, si do mos fëmija i parë, babi jam ka qenë shumë i ljumë tënë, që une kom qenë qikë, edhe kur kam folë në telefon ka thonë që une jam shumë pokëzona, shumë jo mi ljumë tënë, kom e doash mas shumë tim botë. Edhe atje në punën ku ka qenë të e bo në Kroaci, i ka qaros krejt njerëzit që kom lindon. E po besoj që kjo nështa ka ndiku që unë një mërit të e pashët dashni që e kom pasë, edhe me qenë pozitive manej. Plus kom qenë fëmija ma i madhë në të dy familjet, e kom marë dashni edhe kom qenë e ledhatume, që nëjëherë për shambull ju harrojnë ata me mdasht, pa ku në mërzit na. Ja, kujtojmë, kuptojnë, njëtë në pozitjëm. Qysh mu... Qysh mu matë madhë për arrojnë.